Po më në pak qenë të ta po, me të vabo pak bajs. Ku qenë të ta yje që i kanë japë katër herë lajmet? A kemi lojnë shukrimi voset ajo? Pse e ka thonë që ti punit e kësë në më pëjtë? Pa ka lëpini për qesin më përpara. Qesit shumë ma përpara, kur se ti e shumë ma pasë. Të emision të pëlqenë në rëzikë. Jemi duke shku në salën 506, aty ku zakonisht më bëhen këto raportimet në komision, në stavlan nuk shkanë në lifti vetë. Pra më ka orë një email për sindikatës RTK-s. Dhe emaila e RTK-s ke kështu, gjithë qysh me ardhë në qëtë farmë lirje, me dëmek se do të shpajlosin për regullësi dhe abuzime në RTK. Këto pretendime pritit me shpajlos antarja abortit, Shukri Rama. Arretëm. Tash, për më kuptu ma shumë jo, në mbledhen e fundit, Zonja Rama ka thënë që po ndihet në presion edhe e kërcënuar për drejtorit të rrezikës, edhe për këtë arsye nuk ka mujtë me folë. Po shkëna mërë në shtu mëjtë mbledhja. Shukri e Rama që në menionën prej mbledhjev të raportimit të jashtëzakonshëm që ne i kemi posur, i ka paraqit disa kërkesa, ose ka tentu mi paraqit disa kërkesa, mirë bëhën e pa mundër në atë mbledhje. Zonjës Rama nuk i patë mënë hapsirë, me premtim që do të ketë hapsirën në mbledhjen kur shqyrtohet raporti i bordit të RTK-s. Ju falem derit. Pjesa kryesore për cilën është thirrur mbledhja. Zoti Veliu, tentoj me shti në rand ditë. Po, për mi adër anë me full, zonis Rama, fillim ishtë të më krytë deputetet. A 15 milion. Në ndërku që drejtori rëtë kësë më full, një punëtor për këtë qënë të zemjetë. E që e këtu në zemja? Faleminderit, nderuar deputet, unë... Po, dy orë prej që ja ka nisë mbledhja, deputet janë të po pytje, zakonisht pytjet njejta. Ndërkohë, zonis Rama nuk pi pritet, me ma fjale. Po, prejse më lëmë. Pak që t'ju ullu zgatë që këfarë më abit, ja, po më në pak qenë të ta po, me t'va po pak bajë. Nuk e besoj, jo, i kanë agendë. U pëdurimi? Jo, as pak vetëm se jam këti prej Bruxellit, sot më nxes, kështu që drejt për aeroportet ka marrë këto. A më nxme në kalëzu pak a shumë qa, që më kemë folë, a me t'prit? Mas 5 minutave, po. Oke, super, farëm dirit. Të të gjova që folë, a më nxme të regu emision, mësë dhe emision pëlqenë Përveç sporti është diçka që e shkojmë gjithë, është emision relaxus, normal debatet, politike. Rëtë këa? Pa, pëse jo. Oke. Emisioni preferuar, së me të rëgove të më. Oke. Një të të recitën, vësnik më falë, se në të gjova, tha, jam pagu disa analista me rogë. E tani ju i keni këthy, i keni pagu me pjesëmarja, po? Fjalla ke për analistët e sportin kampionat botëror. Shkupim se shumë e mjëti me rakë, kush janë që ta yje që i kanë japë 4 herë lajmet, e një mujtë veç 4 herë, 5 herë më duke të ke. Ta është jepin aktualisht, po. Po, kush janë? Mu qaj dhe Fadile Kryziu. Êshtë 5 herë në mujtë jena? Po. Edhe marrin pagën? Normal, sikur me punu qdo ditë. A dhe ata e në kontrat për shërbime, edhe jonë i ka një 50 vjetë për vojë, ma shumë sënë se ti. Edhe qështë mëndon që do të mi pagu ata? Vetëm për pësë, unë e 2000 eurë e kështë. Po, a ki milion shukri në ma paka? A ki milion shukri me poset a jo? Unë e se kom nëllë kur shukri në. Pse e ka thonë që ti punin të kësë në më piti? Për bërda? Ta shumë besoj që ju të regon vetë, po nuk e di. Se ke nëllë e dhëmër, se në lirë shumë pami. Po mdo këti ki nga tru rolit, unë jam menager, bordi është për mi mu, dhe bordi mundet më shtru presion të drejtori, jo drejtori të bordi. Për shtau që dita dhëmën e se thash... A të tashën koje, bëse që spektakli. Ugri, valin dirit. Sa e ka, sa pagu e të cërpëri? Kërko qasën dokumente zyrtare. A i dy javëzit me prit ashtëja. Unë një hëllëj fjallën antarës Shukri e Roma, fjallë është për ju.
falënderit kryetar. Pika e parë apo çështja e parë, drejtori përgjithshëm i RTK-s për pozitën u theqe cilën e mban gjatë procesit të aplikimit ka dorëzuar dëshmi të pasakta lidhur me përvojën menaxheriale. Drejtori në CV e ka shkruar ndryshe dhe në kontratë figuron ndryshe. Drejtori përgjithshëm i RTK-s i ka propozuar bordit emrin e një kandidati i cili deri von ishte kishte punuar në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Zyrtari në fjalë nuk ka konflikt të interesit. Drejtori përgjithshëm përmes procedurës së negociuar të prokurimit ka lidh kontratë me Reuters në vlerë 170.540 euro. Kushtet sa i përket çështjeve të tjera, janë çështjet e menaxhimit të drejtorit të përgjithshëm i cili mund të më. Nëse nuk është kompetencë jone, nëse sot na këtë çështje i ballafaqojmë ose e shumon, bëhim një interpelonës me menaxhmentin, ose në këtë rast me drejtorin. Se të poshë e përmenë në komision një seri pytjesh, për në kujta me mirë se kështë më brame. Përmenë rastin e sigurimit objektit të RTK-s, se dini shumë mirë ato ka... Se është më rëndësi, se të ndëgjova? Po, adi se është më rëndësi, spori u ato ka qenë 15 ushtarë të ushtrisë lirimtarë të Kosovës. Jënë bojt me ato poka 15 pëndurë. Qëfar që të i ka sigurisë me konë një veteran një ushtrisë lirimtarë që u konë nga që me dhonë jetën për Kosovë, edhe me mbojt atë siguri. Lajmet, a i ke këshyre, a i këshyre lajmet, sa ka ndryshu pak? Thuj se ka ndryshu, se dhe raportës si së është rasti i fundit. Pak alpini për qesin më përpara. Qesin shumë më përpara, kur si dhe shumë më pasë. Falendire se ke të shku dikun, falendire të shumë, qa, hishë më sanin.